Am prea n-am. Am bun follow. Eu se... Se? Mi-a zis te martur, nu că e prea nu. Se-a mi martur, măi. Te-ai șcăptu, e mi. Ja, po se-a mi martur, mune. Ca njerë që hinë të martum, për shumë, unë s'jam i martum. Jo, jo. Jeti, je, lërit. Se ku, ku shta që jam? Se se kemi parve. Po s'jo, ti mund me pat. Nuk je i martur, mos je gjej i fiu? Ja, ja, s'ha mos unaz, as me letër, as me hoq, as me... A shoqërohesh nga një femër? A shoqërohesh? Po s'ka lidhje nga një femër, unë është edhe kur jam puni martum, është edhe se... Në lidhje në njëherë kam hi, jam fu TikTok. Nuk do me thonë kjo kur gjo. Që Liza më kishë pranu me më fu TikTok me Lujqe. Unë kam jo vetëm ti, po kush, kush është për shumë një qunë, një mashkull, një martur. Nuk kam qef ta bëj shok as Facebook, as TikTok, me as një vend. Po që rastësht him TikTok, ja, dalë, rastësht live him. Jo, blog. Qa po? Blog? Se s'kam pse të flas me, nuk e një ndjem keshu kur janë shumë ka dhe femër në krah, po do dhe të flasë me femër tjera. Unë po jo, a te ke ndorë, e di, e di. Po, për shumë i bje pak si... Po, me është një sekundë, Maria. Po, nuk du të... O është një femër me manshku, ose një femër një me shumë me nëj manshku, që e njef. Laj, po. Në atë aspekt e njef, nësa në TikTok që ka lujt loja, anë është e burin e ka që aty, i del kamerë, ose e kondër ta. Hinë buri me ty, për shumë, ne i del... Gruja e kuptoj nuk ka të keq çako zhoku shaq. Un jam fut me veç me jam fut me çun. Rastësisht kështu vetëm për lojë pa njoftë të fare. Edhe kur më ka thënë atë çoj ftesë, kam thënë ok pastaj kur mbyllim live. Kur kam parë profilin që ka qenë i martur, i kam futur një blog edhe kaq. Po jo, unë se nuk ka ndryshë se ti vetë një live jetë bëu. Bona shakase, veç po duhet të thonë që jo vetë çka që futën edhe pasha zotën. A disa mirë i çojnë. Shumë është, unë vetë këmë pasën, po një femër e martume, këmë pasë Frenc, hike edhe bërri vetë bashkë. Pa. Ama i këna që mirë, shumë, shumë, shumë tipër, që asë bëjmë, hajgare, shaka të kesh, diri në katë në 5 më në gjesë. Ama i shke me burin, për shumë, bëtë. Në guptane, i këna që shumë mirë, që të i tha që... Pse dhe Maris, kishe me pranu? Së përmeni e emra. Jo, së përmeni me emra. Se kishe për ta pranua? Po sa metin? Që ose nuk është në lidhje, do të pranoja. Për çka? Ti më imari, mos më bështi, këtu në... Që të flasim për qef, mos të vinë. Gruje sa metit, në thotë qa ke ti me burin tim. Unë e dalë rrasësisht ta që i ftesë ose ti ma dërgonë edhe e futem. Ta shtja, a pëjtë më falë, a je i lidhja ose të qka? Jo, po kuptohet, je i martur, je i kinqa, je jam singëla, okej, daks, mi kru, daks, se të është mirë. Po, ti e tregon ti, po të bëj unë që të tregosh. E, po do me thonë ti e pyt. Po e pyt pra, si që mos kemë në një problem, se ndoshtë a i mund të flasë i pëshe uras nga gruja. Edhe pas të e ha unë... Po s'mon me full më sheftas, ose në TikTok me lujt më shefta, kur sheft... Gjithë. Mune me pas vladin, motra, kushiriri, hala, teza, ninja... Sa mishku i kanë TikTok atë pëshe ura këshu edhe putën live pa frik farë edhe i bëjnë dhe blog grus familjes saj, familjes vetë. Pa jo, pas... Vetëm për mos të kapur... Mune ti blog sa e qëllë tjetëri minërën, ti tu kom për e qëllë tjetëri në qëllë. Ka persona... Ishin shtrinj... Në TikTok... Ishin shtrinj... Në TikTok, në Snap, okej... Amo në TikTok... Ishin shtrinj ata... Në kom prej si u që TikTok i... Vëjnë video vetë ata, vëjnë pare familjen, as fmit, as grunë, edhe gjoja janë begjo. Bëtë, ne jemi këto. Që shë ishin shtrinjë ata matë mirë në gjomë. Kejta? Alë ti me qitë se s'puni ke. Kosh. Si? Shumë interesant. Kejt ishin shtrinjë. Me gjumë shtot, ato nuk gjumë një. Dhe ashtot, dhe ashtot. Gjumë, ha? Si s'po bje alarmi. Që ta? Shumë interesant. Kusë është e na? Si ka mundësi? Që kemi si e një një? Kejt ishë në off night! Jo, jere gji, jam hongë kësha zemën. A i ka një 20 gjiro që ka mundësi, gjitha ndeqe. Jam duke në farë një. Në roba dhe rritë. Hesa, në dhe? Kjo është ku pëllqu. U, arroba për felëm një thonë. Mos falë, mos falë, ikë shpejt, shpejt në roba dhe rritë. Putëm të shka sa metë, putim mos falë. Kjo është njëri me bateria.